Intolerancat ushqimore, të themi ashtu, është si një term ose si një problematik shumë e re, e cila trajtohet kove të fundit. Për shembull, ne kur kemi qenë studime, nuk janë ndoshta vetëm janë përmend, apo kur e kum kryu në nutricionin, për herë të parë kum dëgju nga profesorin nderum Kristaç Sini, kur i ka përmend intoleranca. Tek një vajzë, si ka qenë duke vdekur, ka qenë intolerante në fruktoz, edhe për me vërtetu në Rumuni dikon testi, nuk u bë këtu pare fare, ai test. Ndërsa sot është ndoshta trend, ndoshta hit, unë po flas nga përvoja ime, për shembul në qendrën time për nutricion dhe dietologi, 70-80% të klientëve, dietat e tyre i dëshirojnë të bazuara në testet e intolerancës. Po, në testet e intolerancës ushqimore, mandej na kemi testet lloj-llojshme, kemi teste me gjak, kemi teste me fije floku, kemi teste me metodët eliminimit, aty është në varsisht se klienti si e zgjedh. Mirë po, si po thute frika, është plotësisht e drejt, se ushqimi përveç se që është nevoj fiziologike për organizmin, është edhe knaqësi. Ne nuk kemi knaqësi ose avantura shumë të mëdhaja këtë trevën tonë, këtë kohën dinamike, ndoshta kemi paraj, kemi të gjitha, por nuk kemi kohë për avantura, për luks, për ndoshta knaqësi tjera. Po, për t'ja plëcu kushtet veti derin atë mas. Në knaqësin më të madhe kena në ushqim, besoj. Sekreti i pytjeve të mija është gjithmonë që nisëm prej vetit. Po. Dhe gjithmonë e mendoj, atë më thënë ato pytje që mu më interesojnë, edhe faktikisht nuk është se i kam dëgjuar, por thjesht në këtë fush mund t'jem shumë amatere dhe më interesojnë ashtu si që mund t'jen shumë shikues. Si bëhet një test i intolerancës, doktor Fadil? Mi kisha përmend 4, nësa do të resha në apëllon me, apo... Jo, po, s'ka problem, ne bashkë bisedon. Me 4, do mën, lojt e testi kisha bo, për shumë si mungojnë enzimet, që deficit enzimatik, kjo është një, për shumë marrim preparatin që ka histamin, do të klasin pak më vonë për të, dhe janë një tërsi e madhe aditive dhe formacionit edhe format tjera. E tash e para. Për shembull, një pacient ka marrë qumsht. Ai ka laktoz. Ne kemi një enzim laktaz që me zbërthy. Na kemi kështu krejt na. Ne po ka një pacient për shembull X si lidhje dhe vjen thotë do të rënë kur e pi qumsht dhe thotë nuk kam frymë barku, thotë kam tok, vjelli, barkëshitat nuk janë mirë. Domethënë këto janë ato shenjat që para. Domethënë na ka tregu. Gati pacienti ka të tregon këtë diagnozë, vetëm me dëgjoj mirë. Thotë kur e marr qumsht sa më ne tregon, thotë ne nuk. Si se pini, atë thotë jam shumë më mirë. E tash na bën ato testin e laktazës, është ai enzimi. Pra dhe ja bën dy forma, bot edhe me gjak, bot edhe me frymarrje dhe thotë ka deficit dhe saktum diagnozë. Pa diagnozë do të më bëhet me meshkrim, me monitoru, me pa apo ka përgjigje klinike, që është pacienti, laboratorike, terapeutike edhe në fund patologjike. Kjo është një. E dita marrim për ngrurin. Gruri ka shumë atë përbërës, për në përbërësin për të parën. Gliadin është diçka tjetër, është enteroglutenike, dhe të gjithë alin në gluten, ki nuk është ashtë intolerancë, të dini. A kjithja pjesë që jetë gluteina, po? E këtë është ka bërë në trup. Kur me në trup kjo reagon, ato kapilar, damar që kemi në poshtë, ato e zgjerohen dhe del langjet. Lanë e dalin në zgavër, nuk është barku me to, ato me dalë dika, ose të me pas vjelje, ose të ndosën muret të barkut, ose të me pas barkë. A janë shenjat vetëm në barkë, për shambull, apo mund të ketë për shambull dhe të tjera që ka kokë dhe imbi ose të që ka të trajtojmë. Po, të si, po, unë të zasë për pjesën që për ditë kam këse, po. E rastit është me histamin, mishi konzervum, pjetë konzervumë, pjetë eftofta, koktelët, se cili pin ka pa këto, se cili marrë, dhe sot nështë ta kemi marrë. E tash, ato ka një mëte histamin, që ka është histamin 2-3 fjallë, se këtu, a është një amin biogen, edhe tash a i qëfar efekti ka mësë pa normal, si të shkonë në kapilare e bënda, kapilare e vazët dhe latan, këtë të tullon gjithë dalin njështë, kjo njo, dhe mu të i kontrakton, kur këtë bujnë shtrimet. Pra ndaj, sot pacit, kur e mora këtë shtrim, dhe në ti barku shumë, u përkulla, vjellja, kur vjellja, dhe të ushlirova pak. Gati krejt, atë rekord, ne bëjmë këtë testin me histamin, edhe tash janë tri kriteret që me saktu dianozit, në nësot dianoz, e para dëmën, atë ushqim nuk zonë marë pej një javë, dhe në 8 javë, që sa ku e gjatë, kjo një. Nëse merë të kagabu. E dyta, ja bëjmë këtë testin. Dhe treta, nëse e javim një sasit vogullë të ushqimit, e ka ragu, atë ne e konstatojmë që kjo, edhe e shumë i raportin, që është tash alergji, vërte jo alergji, po në të ratë kjo është një gamë e gjane. Me full për aditit, me full gjithë ditin. Në avush mojë me full 3-4 vjali. Shra në ushqimi tonë kemi mbëlsus, kompania ushqimore që qëtë. Kemi humefakt, dhe mënë nuk e lenë mu bo precipitat. Kemi materi, dhe mënë që japin gjyren. Dhe të ka, kemi pa që qaj gjelë për të të to. Këtë në mengjyra, së ushë një meni filter, këtë ajë materi mu bo këtë të kuqë, ka që i dishka mbëlsus. Dhe është mira e kompani që bën, dhe me dhani një raport aty, dhe me dhani letër. Që pije, për shumë, të studi që ka është,
Mi po çka vërbash ndoshta kret më pëlqen, po një materie e vogël që ty më mundon. Edhe unë do të më di nesër pra. Edhe kur i pi, edhe pacientët, thonë, këtë pije më së merr se kaqet për preparat dhe këtë bën dëm nesër. Kjo është edhe fundit, edhe me përfundu terapia. Terapia mirë mëse me marrë ushqim. Po për nësëmatë rrëtë, duhet me marrë të diagnoza. Edhe ta përmatë të qërë nëzë që po thejemi, duhet me bo shumë analizë. Po flasë për gastë.